me që ngriti zoti me diu edhe për ne raport me sigurinë. Po e zjerojm shumë dhe po rrekim të gjithë problemet e botës në një emision me për një. Do t'i rrekim të gjitha. Tani kuptohet në këtë konflikt që është i ndezur, që është pothuajse një vjeçar pas agresionit rus ndaj Ukrainës. Ukrainës, domethënë ka prekur të gjitha aleancat. NATO-a dhe BE-ja nuk diskutohet, me në krye Shtetet Bashkuara të Amerikës. Putini, NATO llogarit që bëri, që vajti dhe në lojët olimpike u takua dhe me presidentin kinez, mendoi që do të kishte blessing ose bekimin edhe të Kinës dhe mbështetjen e Kinës. E pa kufishme. Po ti mbledh pak ti the që kemi zgjeruar dhe pa kufishme. Dhe pa kufishme. Dhe në kuadrin e një viti, të paktën në mbështetje ose në furnizime me armatim, teknologji dhe ndihma të tjera të ndaluara, Kina nuk e ka furnizuar Rusin. Ka qenë një nga, le të themi, tregu kryesor për naftën dhe gazin, India dhe Kina, por në atë që i druhej më shumë Amerika, NATO-a dhe Perëndimi, ishte që të jepte teknologjin lëndë para apo armatim dhe pajisje ndaj Rusis, kjo nuk ka ndodhur. Ka shenja, sot që flasim, ka shenja dhe u ju tha edhe në Mëni, edhe në takimin e Mëniut dhe ju dha paralajmërimi, don't do it, mos e bëj. Mos e bëj, po. Kemi informacion. Kjo është vije kuqe, nëse do jepni armatim lidhur, domethënë dekë prurse që janë armatime, pajisje, sisteme, atëre do të krijohet një problematikë dhe do të përgjigjemi në atë mënyrë që do t'ju dhëmbin. Pra ishte refreni i Blinken, kishte dy mesazhe, mesazhi për balonat dhe cënimin e hapësirës aerore amerikane dhe e dyta është për qëndrimin e tyre ose le të themi informacionin që kishte Amerika që po beshin lëvizje për të mbështetur Rusin. Dhe unë mendoj, ose besoj, që Kina nuk ka për të kalu, nuk ka për të i dhenë armatim ose teknologji që rrezikojnë ose kërcënojnë NATO-n apo Ukrainën. Dhe kjo është gjë shumë e madhe, është shumë e rëndësishme. Ka ngelur vetëm Irani, që i ka dhenë dronët apo diçka dhe disa preda që i është drejtuar te Korea e Veriut në të gjitha vendet që kanë ndihmuar Rusin, dhe Bielorusia për që i ofroi trupat që vendosin territorin e saj, dhe këta kanë qenë tre aleatët e Putinit në këtë nga një botë me 200 vende, 2-3 aleat. Pra, një grusht të vendeve. Mirë, nuk janë ashtë të vegjël ato aleatët. Po jo, nuk janë të vegjël, po e kanë fjalën që janë kufizuar dhe e shikojnë me vëmendje, sepse po të kishte ecur, të kishte përparuar, të kishte kapur Kievin, të kishit realizuar objektivat e ti Putini, po ata e shikojnë që po vjen një Rusi në degradim, qoftë në forcat armatosura, qoftë në rezervat, qoftë në objektivat që ka, dhe shikojnë me vëmendje. Nga do anojnë, nga do... Si që shikojnë me vëmendje dhe Serbia, apo elementet caktuar në Balkan, se nga do të anojnë drejtimi, dhe drejtimi është në anën përndimore. Oke, okay. Ja, shope, shpresojmë.